S'diskutohet fare. Ajo ta rrit atë pjesën e Ore, rritja duhet bërë pra graduale, se po u rrite shumë shpejt, ti nuk di ta menaxhosh. Nuk di ta menaxhosh. Kështu që ne po rritemi pak nga pak. Sot po, çunat paskan për të bërë namin me së shoh. Sot do rritemi ngadalë. Kemi ardhur sa i punë sot. Për ta me shkoj. Kush femra do? Nuk e di atë që keni qenë. Kush tjetër, do të jo, jo. Është po herë. Ti ja do përfshihesh te rritja jonë apo? Po unë jam jashtë, unë jam me Simon. Pse mos ta Pse mos ta rrisim vetëm? Ka të rritet më më burr. Buongiorno. Klabi, do na mësosh të lutem si i bën. Cilat? E di ti me veti po? Vetëm. Edhe vetë, edhe ca e bëjnë. Rrofsh ato që e bëjnë. E di që e bëjnë. Djem mirë. Se ke shumë, bravo. Jo, më vërtet që bëjnë nga akante. Po. Akante të tjera në TikTok. Do më thënë ti do thotë që rritja jote është, si mund ta përshkruash rritjen tënde? Rritja ime? Po. Në social media. Ku do një? Ah, po. Hajde, jeti, fol. Rritja ime më ka qenë shumë e vështirë. Në fillim fare. Ti rritjen e nis. Rritjen e nise kur ishe i vogël apo tani që je i madh? Këta lozin bashkë gjithë kohës, lozin. Prit, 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 kam që këtë. Rritja ime ka qenë shumë e vështirë. Edhe Ama se Champions League që vendosin duar te tavolina sikur din më për, sikur din me fol. Pa pa, ja bën kështu. Bën kështu ose kështu. Hajde bëjmë të tre. Një, dy, Kështu, pastaj kështu. Rritja e Hajde këtij, se do të vinë ky. rritja e këtij ka qenë shumë e vështirë se do të thënë do shmangësh bomba edhe kështu. Një rimë, më pëlqen të fol. E ka një farë drejtë. E vërtet. E vërtet është, pa e leja o. Ti je mësuar me shpërthime, nuk është se ky shpërthim që ky shpërthim në rrjetet sociale është hera e parë që ti po përjeton një shpërthim. Zot. Pike, pike, pike. Ku ka ku ka shpërthy kërdesi, po ç'boni kështu.